Përshëndetje të nderuar shikues, jeni me edicionin e lajmeve të orës 10 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Presidentja e vendit Vjosa Osmani u ka dërguar letër liderve të partive politike për një takim të hënën. Në ftesë thuhet që takimi ka të bëjë me rekomandimet e Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike në lidhje me ndikimin e procesit zgjedhor në situatën me pandeminë. Megjithatë, kjo u kuptua si shtyrje zgjedhjeve. Menjëherë ka reaguar shefi i kabinetit të presidentes Blerim Vela, i cili në një postim në Twitter ka shkruar se ky takim nuk ka të bëjë me shtyrjen e zgjedhjeve, por me shqyrtimin e opinionit për rekomandimet e institutit lidhur me procesin zgjedhor. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti të martën do takohet me kancelaren gjermane Angela Merkel në Tiranë. Vizita e kësaj të fundit në Ballkanin Perëndimor po shihet si mbështetje për bashkëpunimin rajonal brenda agjendës evropiane. Zëdhënësi i qeverisë së Kosovës për Parim Kryeziu konfirmoi takimin duke thënë se do të diskutohet për bashkëpunimin rajonal, procesin e Berlinit dhe temat në interes të dyja vendeve. Po i paraprin një vizitë e kancelarës Merkel në rajon, e që është mesazh i fuqishëm e mbështetës për procesin e Berlinit, për bashkëpunimin rajonal për brenda agjendës evropiane dhe pashtu mesazh për rolin e rëndësishëm që Gjermania ka në gjithë këtë proces. Andaj në takimin që pritet të mbahet gjatë javës së ardhshme në Tiranë, më saktësisht në fillim të javës së ardhshme, mes kryeministit Kurti dhe kancelarës Merkel, pritet që të bisedohet për bashkëpunimin rajonal e procesin e Berlinit dhe për çështje e tema bilaterale në interes të dy vendeve tona. Vizita zonjës Merkel në Ballkan është e rëndësishme e jashtëzakonshme. Ne e dimë që zonja Merkel ka qenë ideatorja kryesore e themelimit të procesit të Berlinit në vitin 2014 dhe është më kat natyrisht që ajo s'do të vazhdoj të paktën në pozicionin e saj, që të angazhohet njësoj si që është angazhuar deri tani për të promovuar Ballkanin Perëndimor në kuptim të integrimit në Bashkimin Evropian, por është më së rëndësishme natyrisht që të paktën në përmbyllje të mandatit të bëjë edhe një vizitë të fundit në këto vende. Kancelaria do e bën jashtëzakonisht qartë se iniciativa e Open Balkans nuk do ketë mbështetjen e qeverisë gjermane. Dhe pastaj Bashkimit Evropian si tërsi. Pra kjo është e para që besoj do thuhet, jo ndoshta aq zëshëm publik, në prononcimin publik, por pa tjetër në takimet e mbyllura. E dyta, nëse kjo e para nuk ndodhë, e dyti skenar që farë mund ndodhë, është se zonja Merkel do e bënë qartë se iniciativa Open Balkans ashtu si është konceptu dhe ashtu si është nisë, nuk do e ketë mbështetjen gjermane. Aktivistët e shoqërisë civile po kërkojnë nga institucionet përgjegjëse që qasja e tyre ndaj rinisë dhe programeve për ta të jetë më produktive. Ata thonë se qeveria duhet të ketë një strategji të qartë për rinin. Me analizu rinin në përgjithësi, do më thonë duhet me kuptu që rinia nuk është vetëm për Ministrinë e Kulturës, Rinisë dhe Sportit, por aplikohet në të gjitha fushat edhe duhet me qenë pjesë të gjitha politikave shtetërore, për shkak se në atë formë krijohet qëndrueshmëri e politikave. Sa do që qeveria mundet me fillu një strategji të caktume, nëse nuk e ka të parapo me komponentën e përfshirjes së rinisë, ato politika, si me thonë, implementohen, mirë po qëndrueshmëria atyre sigurohet vetëm kur punohet me rinin. Sa i përket ligjit për fuqizimin dhe pjesëmarrjen e rinisë, besoj që është koha e duhur që të ndrohet, të fuqizohet me mekanizmat të ndryshëm që e adresojnë çështjen e rritjes dhe njohjes së punës vullnetare, edukimit jo formal, fuqizimin e strukturave rinore, financimin e tyre, mënyrën e antarësimit në tu, po ashtu edhe rritjes e bashkëpunimit dhe koordinimit mes dy niveleve të institucioneve, atyre lokale dhe qendrore.
Vazhdojmë me lajmet të tjera. Shtetet e Bashkuarat Amerikës, por edhe mbar bota, kujtojnë sot 20 vjetorin e sulmeve të përgjakshme ndaj kullave binjake më 11 shtator 2001. Sulmi ishte kryer nga një grup prej 19 personash rrëmbyes radikal, 15 prej të cilëve ishin nga Arabia Saudite, 2 nga Emiratet e Bashkuara Arabe, 1 nga Egjipti dhe 1 nga Libani. Fillimisht njëri aeroplan i rrëmbyer ishte përplasur mbi kullën veriore të qendrës botërore të tregtisë në New York, duke krijuar një çarje të thellë në faqen e ndërtesës dhe duke shkaktuar zjarr, kurse 17 minuta më vonë një aeroplan tjetër pasagjerësh përplaset mbi kullën jugore. Në sulmin e 11 shtatorit 2001 humbën jetën rreth 3000 persona, duke përfshirë zjarfikës e policë. E për të kujtuar viktimat e këtij sulmi, Shoqata Miqtë të Amerikës në Kosovë ka organizuar gjatë ditës disa aktivitete. Qeveria e Kosovës ka vendosur për masa të reja anti-Covid, të cilat do të jenë në fuqi për dy javët e ardhshme, mes të cilave është edhe shtyrja e fillimit të procesit mësimor deri më 26 shtator. Tash tutje takimet e mbyllura mund të jenë vetëm zyrtare apo trajnime, asesi në karakter tjetër. Lejon takimet me distancë vetëm deri 20 persona, institucionet të punojnë vetëm me staf esencial e gastronomia u nënshtrohet masave të njëjta. Dje ndërkaq janë raportuar edhe 30 të vdekur nga COVID-19, ndërkaq të infektuar janë raportuar 685 persona. Në Kosovë janë rreth 20.000 raste aktive me COVID-19. Pas shtrëngimit të masave anti-Covid, policia e Kosovës deri më 5 shtator ka shqiptuar mbi 22.000 gjoba dhe ka dhënë mbi 7.500 vërejtje. Zëdhënësi i policisë Baki Kelani tha se sipas urdhrit operativ në për qendra tregtare dhe kudo janë shqiptuar gjoba edhe për personat fizik dhe këdo që nuk ka respektuar masat. Nga data 30 gusht deri më 5 shtator janë shqiptuar mbi 22.000 gjoba. Këto 22.000 gjoba bëjnë pjesë ndaj personave fizik apo individve caktuar, por edhe ndaj personave juridik që janë biznese. Dhe përveç shqiptimit gjobave, policia Kosovës ka dhënë dikon mbi 7.500 vrejtje. Por çka duhet të them është se policia Kosovës nuk ka për qëllim dëshkimin e shqiptarëve, por ka për qëllim parandalimin e përhapjes e pandemisë, ka për qëllim sensibilizimin e opinionit dhe të punojmë gjithë bashku, të respektojmë gjithë bashku në mënyrë që të ndikojmë në ruajtjen e shëndetit publik. Është e qartë se zyrtarët policorë të cilët janë të inkuadruar në urdhër operativ janë duke punuar në orar 12-orësh, në mënyrë që të kemi një personel me numër më të madh në teren, të kemi një personel më shumë aktiv në teren dhe të paraqiten në lokacionet të ndryshme, në sheshen, në udhkryqen, në ambiente ku frekuentohet më shumë hapsira nga ona shqiptarëve. Dhe për këtë arsye ne jemi duke vazhduar me orar 12-orësh dhe mund të them që implementimi është duke vazhduar në mënyrë më të mirë të mundshme. E komuniteti i biznesit nuk e sheh zgjidhjen mbylljen e vendit si pasojë pandemisë. Ata thonë se qeveria ka buxhet të mjaftueshëm, por po heziton të ndajë mjete. Kjo është vërtetuar kur në mes të verës, kur kishëm një ardhje të madhe të diasporës, u lirun të gjitha masat pa kusht dhe pa analizuar që infektimi me COVID do të rritet dhe ne nuk kem kapacitet për të menaxhuar atë. Dhe kjo vetëm për t'ju hi në hatër, klubeve të natës, dasmorëve dhe diasporës, të cilën kanë qenë të mbyllur pothuajse 2 vite atje, dhe kanë ardhë këtu dhe kanë bërë një jetë të çfrenuar të argëtimeve e që kjo sot neve po na kushton, qoftë si Kosovë, po qoftë edhe si imazhi vendit ku shumë shtete të Bashkimit Evropian po kritikojnë Kosovën, se janë infektuar pikërisht prej diasporës që ne kemi pas këtu. Vetë qeveria në deklarimet e veta kanë thonë se nuk kemi parë për këtë pjesë. Prandaj mbyllja totale është e papranueshme. Vetëmja mundësi që mund në del, që dalëm për momentin, për i kësoj krizë është vaksinimi. Vaksinimi, prandaj edhe një herë, shpërgjoj rastin, që gjithë në vaksinimi, bile me pas mundësi që në gjithë institucion
mos lejohet njerëz të cilët nuk e kanë kry vaksinën. Duke marrë parasysh krejt kjo që është u sill në Kosovë, me këtë fond, me këtë sasi të mjeteve që i ka, do të thotë nuk shoh zgjidhje. Ndrojmë temë. Një person është hedhur nga kati 12 i një ndërtese në Prishtinë. Rasti ka ndodhur rreth orës 3 të mëngjesit, ndërsa policia ka vlerësuar si vdekje të dyshimt. Po ashtu policia ka njoftuar se njësitë relevante dhe ekipi mjekësor kanë dalë në vendin e ngjarjes, ku edhe është konstatuar vdekja viktimës. Me vendim të prokurorit, trupi pajet i tij është dërguar për obduksion në Institutin e Mjekësisë Ligjore. Të nderuar shikues, ishte kjo e tëra që kemi përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Ne takohemi sërish në orën 11. Bashkë mirupafshim.